është hermetike totalisht, jo për fajt të saj, sepse prokuroria e posaçme në parim është hermetike edhe për çështjet e tjera. Domethënë, në rast se dosja është e Flavios dhe dosja është e Eugenit, gjithmonë dhe për Eugenin dhe për Flavion, aty ka një ndalim publikimi. Çuditërisht, në rastin e zëvendës kryeministres nuk kemi asnjë presje të dalë në media, të rrjedhur, po themi, nga aktet procedurale dhe aktet e provave. Dhe është më interesante sepse për shkak të procedurave që kanë ndjekur prokuroria e posaçme, kjo dosje ka shkuar dhe në Parlamentin e Republikës së Shqipërisë. Domethënë ka shëtitur. Ne dim shumë mirë se si ndodh nxjerrja e sekretit hetimor. Në momentin që dosjen e ka vetëm Eugenin në dorë, Eugeni nuk guxon të bashkëpunojë me median. Në momentin që dosja shkon në një institucion tjetër, edhe Eugeni mund ta nxjerrë sepse hajtë të gjejmë fajtorin pasaj, ku vajti, ku zvajti. Rasti konkret është hermetik totalisht. Dhe disinformimi ku ka mbetur? Disinformimi ka mbetur në pikpamje procedurale. Filloi momenti i parë. Procedura e pezullimit të një ministri të Republikës Shqipërisë. U lind konflikti me gjykatën kushtetuese. Banaqet mediatike totalisht nxorën dhe analistë të rinj, të cilët sfidonin edhe jurisprudencën, sfidonin edhe profesionalizmin dhe sfidonin edhe her pas here duke ta thënë në sy që unë jam jurist më i mirë se ty. Dhe e morën kodin e procedurës penale, e morën Kushtetutën e Republikës Shqipërisë, mbase nga ato zyrat e propagandës, dhe ju dha shpjegimi dhe çfarë bën? Disinformimi i parë ngatruan problemin e pezullimit me problemin e dhënies imunitetit, i bën një. Duket si e lodhshme në mëngjes, por është më interesantja. Dhe çfarë thanë? Thanë që shiko, pezullimi me imunitetin janë të lidhura bashkë, nuk ishin të lidhura bashkë. Pse e bën atë? E bën qëllimisht për të arritur në një konkluzion tjetër pasaj, që do presim gjykatën kushtetuese të shprehmi për imunitetin. Iku pjesa e parë. Vazhdojmë po tek procedurat. Tash na çohen dhe na diskutojnë që patjetër ne jemi të lirë për të dhënë imunitet dhe për të hapur rrugë hetimit, por jemi akoma më të lirë për ndryshuar në enin 242 kodit procedurës penale. Dhe u bë një zhurmë aq e madhe sa harruan të thonë që fakti që ti kërkon të ndryshosh kodin e procedurës penale jep narrativës të kundërtën tënde. Se deri dje ti ke thënë që prokuroria dhe gjykata e posaçme vepruan gabim. Në rast se ata vepruan gabim, ti pse kërkon ta ndryshosh nenin? E para, e dyta, në rast se ti thua që do ndryshoj kodin e procedurës penale për të krijuar qoftë një kleçk të vogël në hetim. Një avantazh. Jo, nuk është avantazh, është pengesë për hetimin, sepse i heq nga këndvështrimi politikar. I heq një mekanizëm të rëndësishëm prokurorisë posaçme në çështjen e hetimit. Dhe pikërisht ti nga pikpamja e vullnetit politik shprehesh qartazi që unë nuk dua hetim të plot, se në rast se ti do hetim të plot, minimalja duhet të kishte ndodhur e kundërta. Në rast se në 2012 u hoqi një pjesë e imunitetit të personave që kanë imunitet në Republikën e Shqipërisë, ti çfarë po bën? Ti po shton një mekanizëm pengues për hetimin. Dhe këto analistët juristë pasaj dalin dhe thonë që hetimin nuk e pengon edhe masë e sigurimit që mund të hiqet nga kodi i procedurës penale, se realisht hiqet një masë sigurimi nga kodi i procedurës penale. Në rast se ke 5 masa sigurimi, unë ndryshoj për personat flasim që janë me imunitet, unë ndryshoj dhe ta heq pezullimin, mbeten